C, C. Ore, do vazhdojmë, dhe që do të bëjmë këtë tokën e. O, mos më bërtit ti se zoni së më bëda një këri të Gani, a ka mundësi me një gjuhë? Mos bërtit se veç jeton A ka mundësi, ej, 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 mos a gjuhë frim. Po mos më mos Po du me bërtit, po du me bërtit, a mund ma nalë me mos me bërtit, pa du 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 me bërtit, edhe ty, jam lojt juve dhe çka du baj, unë jam lojt juve dhe çka du baj, O, Gani, a je inteligent? Unë jam lojt juve dhe çka du baj. A je inteligent, mund vazhdosh. S'u kam lënë me Mund vazhdosh. Se si e të bë kur gjanë normal. A ka mundësi, i thash unë me pushu. Vazhdo, zemër, hajde shtu. Vazhdo, Milto, hec. Hajde. Vazhdo. Pa nisëm ra se do këtë Vazhdo, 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 do motet. Mos ta kushtë kur gjanë. Mos nuk ka problem, vazhdo, Gani, të lutem, të lutem. Vazhdo, kjo është punë, mrapa, boni ça të doni. Me se i ndaj unë t'i vej. Vazhdo, Gani. Vazhdo, Gani. Shumë mirë, vazhdo. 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 E qitë. Vazhdo dhe i tjetër, mos u lodh shumë, letë që më hapi, se nuk, nuk puna mytë njeri. S'ka për të matë njeri sa thellë e ke bo. Okej? Okay. Se nisën edhe ata, mirë për edhe mu disa. Ik shplodhu ti që mos jesh... Nuk jam e lodhme. Hajde. Ja be këtu, po ishe e lodhme, ashtu duket, s'ke rendiment. Ganiu s'ka mo rendiment, kaq. Gani hapu se i bëj. Gani, ta vazhdoj unë ta bëj gropën? Gani. Ik se vazhdoj unë, bo pushim. Ti Gani na jep këta. Jo, jo, boj pushim Gani. Se mi jep unë t'jap. Boj pushim Gani. Hajde bashkë. Ik pusho plak. Jo, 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 s'ka bashkë. Ik pusho që t'jesh me nerva të qeta. Mirë, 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 hajde zamë. Jo, si e mirë fare. Hajde, hajde se mirë. A ka mundësi Gani, Gani, ik e pusho po të them unë se nuk ndrysh. Po vazhdo, vlla, se s'jam të diskutu më, hajde, veç vazhdo se po bën. Gani, se s'bën ti edhe një litar tjetër? Ha, ma, që të vazhdoj me gropat ti. Që të vazhdoj me më shumë gropa po, njëkohësisht. Po, se që një kanë orë. Hajde, hajde, veç mos Po, vazhdo. A ka mundësi të veshi litar tjetër, Gani? Po, po, Faleminderit. Ja ku e ke litarin, ik atje bëj atë E një tjetër. litar, Gani. Pastaj ti vazhdon gropat prap, vazhdojmë ne të dy. Jo, as gropën s'dini me ja bo njëni tjetrit. S'duhet me ja bo gropën njëri tjetrit. Pastaj Gani, këta të dy, ne të dy. Që të bëjmë më shpejt. Urdhra. Urdhra. Shkoj, prit. Po shkoj t'i marrë specat e tjera, po t'i nxjerr këta kështu. Ka dhe speca tjera. Sa të mishtime. Ment mi qitë. Je, okej. Kuku. A nuk din sen, more. Hec, po, okej. Speca Alba, shpejt. Ndërsa ta bëja, ba, bëja litarin e bazojmë te gropat e këta tjerat. Ke speca urdhër. Ta ndrojmë litarin? Jo, jo, hajde. Mos e ndro litarin. Ve këtu ku janë këto tjerë. Vazhdo tjera. Aty ku janë domatet. Po, po. Aty duhet. Po. Tu. Tu, tu, ec, ec, ec ma këti. Po ja mos e Ganiu e lidh. O, Herand. Ganiu e lidh pra atje. është okej me të veten. Herand, Ganiu e lidh pra atje, unë e tërhiq. Ec, vazhdo. Gani, këtu ku janë këto tjerat, që të majmë direkcion e këty nëse duhet të shoh. Bravo, bukur ka dalë. Hajde. Hajde, bishat. Hajde, hiqni, hiqni penin tjetër, kaloni që kënej. Po, mire ka penin tjetër. Hajde, penin tjetër, mos marrim këna. Herand. Hajde. Si penin tjetër, më Penin që e tjetër të ta thonë? kalojmë kënej. Mere, shpirt, mere. Që e oqi. Kape. Prit! Po, mere, mo. Hej, ma këtej, ma këtej. E randi, e rand, edhe pak ma këtej. Hej, këshyre mu. E rand, shko më kënej, shko më kënej. Shko edhe pak, edhe pak, jo, jo, edhe pak duhet. Edhe pak shko. Në rregull është. Okej, në rregull tani. Është pak shtrembër, po hajt po. Hajtë, ej, që to. Mirë, është mirë. Qa me bo? Nga një është ai që mon fshat. Bëj edhe litarin tjetër që të punojmë dyshe dyshe pastaj. Mirë? O nuk ka nevojë, nga mu. Besom. Ata në fillon pjanet, na piktej. Albani, a do me të pru në i me pi? A mo kam frikë se do ngatrohemi. Se nuk e di sa është. Hajde, vazhdojmë. Ti me pi, po të Hajde, Gani të lutem bëj edhe litarin tjetër që të punojmë dyshe dyshe. Ore, duhet.